këtë edicion do të ndiqni. Kryesia e Kuvendit të Kosovës sot është mbledhur për të diskutuar mbi përgatitjet për seancën konsekutive të legjislaturës së 8 të dalë nga zgjedhjet e 14 shkurtit. Është vendosur që seanca konstituive pritet të mbahet më 22 mars. Drejtoria për punë inspektuese ka filluar lirimin e hapësirave publike. Çdo subjekt afarist mund të aplikojë në Drejtorinë e Shërbimeve Publike dhe Drejtorinë e Urbanizmit për lëshimin e lejeve për këto hapësira, kështu kanë thënë zyrtarët përgjegjës. Edhe Gjakova është përfituese e granteve për gratë në biznes dhe ndërmarrësit e rinj. Drejtori për zhvillimin ekonomik Ferdinand Kolaj ka thënë se German Corporation ka përzgjedhur që të ndihmojë startup bizneset si dhe idetë kreative për çka vetë se ka filluar përzgjedhja. Mirëmbrëma, po fillojmë edicionin qendror të lajmeve. Gjatë 24 orëve të fundit në laboratorin e mikrobiologjisë molekulare janë testuar gjithsej 3649 mostra, prej të cilave rezultojnë 553 raste pozitive. Brenda 24 orëve janë raportuar 8 raste të vdekjes me SARS-CoV-2 pozitiv, prej të cilëve njëri prej tyre është në Gjakov. Po në Gjakov kanë dalur edhe 19 raste të reja. Mbuloni gojën dhe hundën me maskë, mbani higjienën, thuhet në njoftimin e Institutit Kombëtar të Shëndetit Publik. Kryesia e Kuvendit të Kosovës sot është mbledhur për të diskutuar mbi përgatitjet për seancën konsekutive të legjislaturës së 8 të dalë nga zgjedhjet e 14 shkurtit. Është vendosur që seanca konstituive të pritet të mbahet më 22 mars. Osmani në pajtueshmëri me Kushtetutën e Kosovës dhe legjislacionin në fuqi, pas certifikimit të rezultateve nga KQZ-ja ka caktuar për datën 22 mars seancën konstituive të Kuvendit të Kosovës në orën 10. Teksa përgatitjet për mbajtjen e saj do të kryen konform procedurave në fuqi. Ish-njën kryetaria e Kuvendit të Kosovës Arberjena Gafci, pas mbledhjes së kryesisë së Kuvendit, tha se seanca konstituive do të mbahet të hënën më 22 mars. Përfunduam punimet e mbledhjes së kryesisë së legjislaturës së 7 me pikë të vend vetëm të rendit të ditës përgatitjet për seancën konstituive të legjislaturës së 8 dhe u vendos pra sipas propozimit të ushtruesës së detyrës së presidentes që seanca konstituive legjislaturës së 8 mbahet me datën 22 mars, gjithsesi të hënën në ora 10. Ajo është pyetur nëse data 25 mars do të jetë edhe dita kur do të votohet qeveria e re. Këtë datë nuk e ka mohuar as pohuar nga Gafci, teksa ka folur për afate kohore, duke shtuar se i kanë votat për formimin e qeverisë. Është çështje edhe organizative që sigurisht kryetari Kurti dhe zonja Osmani duhet të shqyrtojnë edhe agjendat e tyre. Kam parë nga mediat propozimin e zotit Abdigjiku, e di që ju ka nevojitur kohë që të diskutojnë e ti plotësojnë domethënë çështjet e brendshme të lidhjes demokratike të Kosovës. A do të jetë premtja ditë e takimit, tani mbaret edhe prej zotit Kurti dhe zonjës Osmani edhe agjendave të tyre. E pyetur për pozitën e ardhshme të saj, ajo tha se në vetëvendosje janë duke u shqyrtuar të gjitha pozicionet. Në lëvizje jemi duke i shqyrtuar domethënë të gjitha pozicionet, nuk është se kemi vendosur se kush do të jenë, unë dhe kolegët e mi të gjithë bashkë do të jemi aty ku konsiderohet që mund të kontribuojmë më shumë. Nga Gafci foli edhe për takimin e Kurtit dhe Osmanit me përfaqësues të Lidhjes Demokratike të Kosovës. Një ditë më parë, Osmani dhe lideri i lëvizjes vetëvendosje Albin Kurti kanë takuar përfaqësuesit e Partisë Demokratike të Kosovës dhe Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës për të konsultuar lidhur me formimin e institucioneve. Osmani dhe Kurti pritet që gjatë javës të vazhdojnë takimet edhe me parti tjera. Po sot kryetari i lëvizjes vetëvendosje Albin Kurti dhe ushtruesja e detyrës së presidentes Vjosa Osmani kanë vazhduar takimet konsultative me partitë politike për formimin e institucioneve. Kurti e Osmani kanë pritur në takim përfaqësuesit nga Partia Demokratike Turke, ata nga Partia Re Demokratike, Iniciativa Re Demokratike e Kosovës dhe koalicioni Vakat. Kandidati i lëvizjes vetëvendosje për kryeministër Albin Kurti dhe kandidatja për presidente Vjosa Osmani kanë pritur në takim Fikrim Damkën nga Partia Demokratike Turke. Damka ka thënë se nuk kanë vendim për të votuar qeverinë Kurti, por do të qëndrojnë në sallën e kuvendit të ditën kur do të votohet presidenti. Sot e kemi pas një takim sipas ftesës e zonjës Osmani dhe zotri Kurtit.
lidur me krijimin e qeverisës arshëm edhe hapat për krijimin e institucioneve në Kosovë. Fillimisht më me thonë që na si Partia Demokratike Turke i kemi 2 deputet, edhe thjesht për krijimin e institucioneve do të qëndrojmë në sallë. Deri tani nuk e kemi pas kushtet, nuk e kemi qitë kushtet, po e kemi pas kërkesat, edhe të vazhdojmë të insistojmë për kërkesat tona të arshëm. Pas takimit me përfaqësues të komunitetit turk të Kosovës, i pari i lëvizjes vetëvendosja Albin Kurti dhe ushtruesja e detyrës së presidentes Vjosa Osmani kanë pritur në takim përfaqësues nga komuniteti bosnjak, përfaqësuar nga Emilia Rexhepi e Partisë së Re Demokratike. Rexhepi ka thënë se do ta përkrah formimin e qeverisë Kurti dhe Vjosa Osmanin për presidente. Si që kemi përkrah qeveria Kurti 1, vazhdojmë me përkrahja dhe qeveria Kurti 2, votojmë edhe për qeveri edhe për presidente zonja Vjosa Osmani. Kandidati për kryeministër Albin Kurti dhe ushtruesja e detyrës së presidentes Vjosa Osmani kanë pritur në takim edhe Elbert Krasniqin nga Iniciativa Re Demokratike e Kosovës nga komuniteti egjiptian për të biseduar për formimin e institucioneve të reja pas zgjedhjeve të 14 shkurtit. Elbert Krasniqi nga ky komunitet pas takimit me Kurtin dhe Osmanin tha se ata do të japin votën për qeverinë dhe presidentin. Rasim Demiri, përfaqësues nga Vakat, është pritur po ashtu në takim nga kandidati i lëvizjes vetëvendosje për kryeministër Albin Kurti dhe kandidatja për presidente Vjosa Osmani, përderisa për ditën e premte është konfirmuar takimi i Osmanit dhe Kurtit me kreun e sapo zgjedhur të LDK-s Lumir Abdigjiku. Kurti dhe Osmani këto takime po i mbajnë në funksion të konstituimit të institucioneve. Pas këtij takimi pritet që në radhë të vinë edhe përfaqësues nga komunitetet e tjera të Kosovës. Partia Demokratike e Kosovës ka mbajtur mbledhje të rregullt të kryesisë. Ushtruesi i detyrës së kryetarit të Partisë Demokratike të Kosovës, Enver Hoxhaj, ka deklaruar se mbledhjet që po mbahen me kryesinë e partisë janë të rregullta dhe kësaj radhe po flasin për zgjedhjet lokale. Kështu deklaroi ushtruesi i detyrës së kryetarit të PDK-s Enver Hoxhaj, i cili mohoi edhe se ka pak naci brenda kësaj partie dhe se do të ketë dorëheqje sikurse është përfolur. Ndërkohë që ai ka paralajmëruar se të mërkurën do të mbahet mbledhja e Këshillit Drejtues të kësaj partie. Ne kemi një debat të hapur në Partinë Demokratike e Kosovës rreth rezultatit zgjedhor. Se si të sillemi si opozitë, çfarë opozite do të bën Partia Demokratike e Kosovës. Hoxhaj mohoi se do ketë dorëheqje të kryesisë së PDK-s. Kthehemi me informacione nga Gjakova dhe sjellim një histori të përgatitur gjatë një aksioni që ka ndërmarrë Drejtoria për Punë Inspektuese, të cilët kanë filluar lirimin e hapësirave publike. Çdo subjekt afarist mund të aplikojë në Drejtorinë e Shërbimeve Publike dhe Drejtorinë e Urbanizmit për lëshimin e lejeve për këto hapësira. Kështu kanë thënë zyrtarët përgjegjës. Aksioni i radhës së Drejtorisë për Punë Inspektuese në Gjakov ishte lirimi i hapësirave publike. Duke parë që situata nuk është edhe aq e mirë dhe hapësirat publike në shumë zona janë të uzurpuara, ata ndaluan në rrugën Remzi Pula. Drejtori i këtij dikasteri Fazli Hoxha tha se post tjerash po synojnë që ta vëdisojnë popullatën duke vepruar dhe duke apeluar në forma të ndryshme që të mos i zënë hapësirat publike. Në koordinim me Policinë e Kosovës dhe Inspektorat e Shërbimit Publike dhe Kompaninë Ndërmorës Çabratit, kemi ndërmarrë këtë aksion për lirimin e hapësirave publike. Qëllimi ynë është që të japim një mesazh të qartë të gjithë qytetarët e komunës së Gjakovës, që kështu do të vazhdojmë në të gjitha bashkësitë lokale për lirimin e hapësirave publike. Gjithashtu u bëjmë thirrje të gjitha subjekteve të cilat janë të interesuar për ta shfrytzuar hapësirën publike të aplikojnë për leje dhe të pajisin me dokumentat përkatëse që janë të paraprapme me ligj. Ne të kundërtën do të veprohet në konform dispozitave ligjore që janë në fuqi. Pas këtij aksioni, kjo pjesë e qytetit u rikthye sërish në hapësirë publike, siç edhe është e destinuar, dhe qarkullimi, sidomos i këmbësorëve, u lehtësua dukshëm. Drejtori Hoxha theksoi se veprime të tilla të qytetarëve vështirësojnë qarkullimin si dhe dëmtojnë drunje të mbjellur në këtë pjesë. Edhe Gjakova është përfituese e granteve për gratë në biznes dhe ndërmarrësit e rinj. Drejtori për zhvillim ekonomik Ferdinand Kolaj ka thënë se German Cooperation ka përzgjedhur që të ndihmojë start-up bizneset dhe idetë kreative për çka vetë se ka filluar përzgjedhja.
Në mesin e 6 komunave të Kosovës, përfituese e granteve për gratë në biznes dhe ndërmarrësi të rinj është edhe komuna e Gjakovës. Drejtori për zhvillim ekonomik Ferdinand Kolaj ka thënë se German Corporation ka përzgjedhur që të ndihmojë startup bizneset dhe idejtë kreative që deri më tani nuk janë promovuar, e të cilat mund të jenë mungesë në treg apo nuk ekzistojnë fare. 130 individ kanë aplikuar për këto grante, dhe ta shohim si do shkon procedura sepse tash jemi në fazën e fundit. German Corporation e ka mbulu grantin për 1.808 euro, ndërsa për ata që do të përfitojnë do të kenë participim 592 euro, domethënë që dikon 2500 euro është përgjithësi. Të drejt aplikimi kanë pasur startup bizneset në këto fusha: IT dhe komunikim, shërbime dhe edukim, prodhim dhe përpunimi ushqimit, artizanate si dhe stilim. Kanë pas edhe pjesën e trajnimit, kanë pas 50 trajnim me të gjithë të përgjedhurit, sepse ata nuk dojnë që vetëm të jepet dikujt një grant, mirë po ata dojnë që edhe të punojnë me ta dhe ta mësojnë që në të ardhmen si me qasë biznesit dhe si me pas sukses. Është faza e fundit e procedurës së vlerësimit të aplikacioneve dhe pritet që një numër i konsiderueshëm i startup bizneseve gjakovare të jenë përfituese. Lëvizja Fol ka publikuar raportin e punës së qeverisë për vitin 2020, sipas së cilës ekzekutivi ka realizuar 42.7% të gjithë planit vjetor të punës. Erblin Hoxha, koordinatori projekteve në Fol, tha se janë monitoruar zyra e kryeministrit si dhe 15 ministrit. Hoxha ka thënë se sipas raportit të Fol, ndërministritë që kanë pasur përqindjen më të lartë të realizimit të punës është ajo përkthim, e financave, e zhvillimit rajonal, pushtetit lokal, kurse ministria me realizimin më të ulët të planit të punës është ajo Ministrisë së Punëve të Jashtme dhe Diasporës. Qeveria Hoti ka realizuar prapërsisht diku 42% të planit vjetor të punës për vitin 2020. Totali aktiviteteve që është realizu prej qeverisë Hoti në vitin 2020 është 42.7%. Pra, kjo është niveli i përgjithshëm i aktiviteteve. Në zyrën e kryeministrit në kuadër të planit vjetor të punës, i ka planifikuar i pas gjithsej 28 objektiva me 164 aktivitete, ndërsa prej këtyne 31 ende kanë met këto ende kanë met pa u implementu. Nga 23 aktivitete, vetëm një ka mbetur pa realizuar. Ministria e Mbrojtjes në kuadër të planit vjetor të punës së qeverisë për vitin 2020 ka planifikuar të realizojë 4 objektiva me gjithsej 23 aktivitete, nga të cilat 7 kanë mbetur pa realizuar. Si në të gjithë vendin, nga nesër nuk do të ketë transport të udhëtarëve në linjat ndërurbane. Krejt kjo për shkak të mos përmbushjes së marrëveshjes ndërmjet shoqatës së transportit të udhëtarëve dhe Ministrisë së Infrastrukturës për subvencionimin e operatorëve në këtë sektor. Me këtë rast, kryetari i shoqatës së transportit në Gjakov, Kadri Ramani, ka thënë për TV Syri se përkundër ofrimit të shërbimeve të përgjysmuara edhe pas shumë muajsh negociatash, prap nuk kanë arritur në një marrëveshje të përbashkët. Për të gjithë operatorët ekonomik, humbjet kanë qenë shumë të mëdha për faktin se kanë punuar me kapacitet jo të plot dhe për këtë arsye nga nesër do të protestojnë në shenjë revolte për shkak të neglizhimit nga ana e qeverisë. Në kërkesat e njëpasnjëshme, ne kemi kërkuar që të jemi pjesë e subvencionimit për faktin se si pasojë e pandemisë, të gjithë operatorët kanë humbur mjaft e disa prej tyre janë detyruar edhe të futen në borxhe, ka thënë Tutje Ramani. Për ndryshe, përfaqësues të shoqatës së transportit rrugor kanë thënë se greva atyre do të vazhdojë deri në momentin kur do të përmbushen kërkesat e tyre. Nëse kërkesat e tyre nuk gjejnë zbatim, atëherë do të marrin edhe masa tjera. Të shtunën në shkollën Mehmet Akif do të hapen dyert për të mirëpritur të gjithë nxënësit, të cilët duhen të bëhen pjesë e kësaj vatre arsimore. Mehmet Akif është shkolla që ditën e shtunë do të hap dyert për të mirëpritur të gjithë nxënësit e klasëve të 6, 7, 8, 9 dhe 10, të cilët duan të bëhen pjesë e këtij sistemi arsimor. Udhëheqësi i këtueshëm Fati Bamja ka treguar detaje rreth këtij provimi që do të mbahet me datë 20 mars. Në atë provim mund të marrin pjesë gjithë nxënësit që dëshirojnë të vazhdojnë shkollimin në shkollën Mehmet Akif. Për atë arsye nuk i kemi një numër të caktuar të nxënësve pjesëmarrës. Aplikimi bëhet online nëpërmjet faqes së internetit, duke u bazuar në numrin e aplikimeve edhe ne i bëjmë përgatitjet për ditën e provimit. Nxënësit cilët kanë dëshirë të marrin pjesë
nuk është diçka që duhet të përgatiten paraprakisht, pasi që pyetjet e provimit pranus për klasën e 5, që kalojnë klasën e 6 do të jenë matematikë dhe logjik, ku logjika nuk është lëndë zyrtare në për shkollat tona në Republikën e Kosovës, por thjesht është për të kuptuar nivelin e inteligjencës së nxënësve. Kurse nxënësit e klasës 6, 7, 8, 9 kanë pak më ndryshe, përveç matematikës dhe logjikës, kanë pak pyetje edhe në lëndë shkencore. Pasi që shkolla jonë ka një profil shkencor, ku nxënësit, domethënë prej klasës 10, e vazhdojnë arsimin sikurse në gjimnazin natyror. Ai ka treguar edhe për hapat e mototjeshëm, duke pohuar se nxënësit të cilët tregojnë sukses do të ftohen që të prezantohen edhe fizikisht. Pasi ta përfundojmë provimin pranus dhe i kemi ne rezultatet si shkollë, do të mundohemi që nxënësit që kanë fituar të drejtën e regjistrimit në shkollën tonë t'i ftojmë në intervistë së bashku me prindërit e tyre. Aty jepet një mundësi tjetër nxënësve të shprehen, domethënë në të folur edhe në tregim të një biografie të shkurt nxënësve. Se para se të regjistrojmë nxënësit, çdo nxënës përzgjedhet për të regjistruar në shkollën tonë. Për atë arsye kemi dëshirë jo vetëm aftësitë që i kanë në test mi shpreh, po ashtu kemi dëshirë të shohim edhe aftësitë në komunikim. Përveç sa nxënësve më të mirë, kuptohet, domethënë do të kenë pak edhe bursa shkollimi, por kjo domethënë përcaktohet pas provimit pranus dhe pas intervistës që bëhet nga ana e drejtorisë së shkollës. Po ashtu testi nuk mbahet vetëm në komunën e Gjakovës, anën bën Kosovës, i kemi 3 qendra të testit, domethënë shkolla në Lipjan, shkolla në Prizren dhe shkolla në Gjakov. Kujtojmë se provimi do të mbahet të shtunën në orën 10. Gjithë nxënësit mund të marrin pjesë në provimin tradicional të shkollës, që në fokus ka të ardhmen e nxënësve. Në vazhdim të ndjekim grafikën e parashikimit të motit për ditët në vijim. Para se të ndajemi të ndjekim edhe njëherë disa nga informacionet kryesore të këtij edicioni. Kryesia e Kuvendit të Kosovës sot është mbledhur për të diskutuar mbi përgatitjet për seancën konsekutive të legjislaturës së 8 të dalë nga zgjedhjet e 14 shkurtit. Është vendosur që seanca konstituive pritet të mbahet më 22 mars. Drejtoria për punë inspektuese ka filluar lirimin e hapësirave publike. Çdo subjekt afarist mund të aplikojë në Drejtorinë e Shërbimeve Publike dhe Drejtorinë e Urbanizmit për lëshimin e lejeve për këto hapësira. Kështu kanë thënë zyrtarët përgjegjës. Edhe Gjakova është përfituese e granteve për gratë në biznes dhe ndërmarrësit e rinj. Drejtori për zhvillimin ekonomik Ferdinand Kolaj ka thënë se German Corporation ka përzgjedhur që të ndihmojë startup bizneset si dhe idetë kreative për çka vetë se ka filluar përzgjedhja. Këtu merr fund ky edicion qendror i lajmeve. Për më shumë vizitoni portalin syrivizvizion.tv. Mirëmbëjtje.